Çfarë keni të lutem? Qendrën e motrës. Çfarë ju ka ndodhur? Morën telefon një bi tjetër që është afër, hajde se të spitë urgjencës e kanë çelur Xhevahirin te dera e shtëpisë. Mam gjatë zime, ka kaq edhe. Ka Xhevahiri. Edhe Xhevahiri është nga Hasi, po rrin në Çavzore. A kanë konflikte? Mendokënd në dijenin tuaj? Nuk di gjë.